Horoskopi për datën 27 qershor 2022. Për të njoftuar të parët për horoskopin ditor apo mujor nga astrologu italian Paolo Fox, juftojmë të abonojnë në kanalin tonë të YouTube-it në Publia Alp duke bërë subscribe. Dashi. Si shenja e parë zodiakale në këtë rjet koordinativ yor për këtë parashikim nga astrologu italian Paolo Fox përcjell në Publial për ju, thuhet se krijimi i një shtëpie të rehatshme ka qenë sfiduese. Nëse nuk jeni të kënaqur me vendbanimin aktual, duhet ta bekoni gjithsesi. Falenderoni vendin për ngrohtësinë dhe strehimin. Më pas, hapni rrugën në një situatë më të mirë të jetesës. Mundësitë e karrierës janë të kufizuara. Mund të jetë më mirë të pranoni një pozicion të rregullt, ndërkohë që kërkoni punën tuaj të ëndërruar. Demi. Për ju të dashur dem, parashikohet nga astrologu italian Paolo Fox se duhet t'i rezistoni tundimit për të sfiduar dikën në një vend publik. Endon se nuk i nështrojnë i shëndrimit të ti mos përfilës, nuk duhet që të zhyteni në nivelin e ti. Më mirë është të promovoni një program të dizenjuar për të ndihmuar pjestarët e pambrojtur të komunitetit. Endër kaq propozimi juaj mund të marrë një përgjigje entuziaste. Gjithsesi mund të jetë nevojshme të anulohet një udhëtim. Kjo është e përzgjënjuese, por nuk ka zgjidhje tjetër. Binjakët. Hedhja e parave në një problem nuk do ta bëja të largohet. Në vend që të humbisni parat në një shërbim takimesh, shpenzojni ato në një kohë me aktivitetet që ju pëlqejnë. Ju jeni detyruar të takoni dikë të veçantë në një klub librash, grup studimor ose dhe organizat politike. Përballimi një kujtese të pakëndshme është kritike për shëndetin tuaj. E në vend që të pretendoni se çdo gjë është në rregull, bisedoni me një këshilltar për mënyrën se si kjo situatë ka ndikuar në jetën tuaj. Gaforia. Për ju përfaqësuesit e muajit të 7 të vitit, një biznes i nxituar ose partner romantik po thyen shpirtin tuaj. E në vend që të ankoheni vazhdimisht atij, ju duhet ta dilni vetë. Ju keni aftësi të mrekullueshme udhëheqjeje. E ndërkaq përdorini ato për të nisur një biznes apo dhe për të drejtuar një familje. Nuk keni nevojë që dikush tjetër të jetë i suksesshëm. Kjo nuk është një kohë e mirë për të nënshkruar një marrëveshje. Dikush do të përpiqet që të bëjë të ndiheni sikur jeni me faqe po përmerrni thërimet nga tavolina e tij. Mbajeni nën mend një ofertë të mirë, ajo mund t'ju nxjerrë nga situata kur të keni nevojë. Luani. Mund të jetë nevojshme që t'i nështrojni një program i shërimi. Tërheqja nga jeta publike do t'ju bëjë të vetëdijshëm. Mos kërkoni falje thjesht për qenie njerëzore. Sa më shpejt që të kujdeseni për shëndetin tuaj, aq më shpejt do të ktheheni në rrugën e duhur. Vazhdoni të vendosni një këmbë pas tjetrës. Nëse një punë është bërë tepër stresuese për t'u mbajtur, atëherë lëreni. Virgjëresha. Ju nuk keni ndërmend që t'i lini miqtë tuaj për hir të romancës. Rjeti juaj social ka qenë atje për kohë të mira dhe të këqija. Braktisja nuk është një opsion. Një projekt kreativ do të godasë një pengesë. Nuk keni të sigurt se cilin drejtim duhet të merrni. Mos e shtypni veten kaq shumë. Ktheheni vëmendjen tuaj në një projekt të mrekullueshëm. Një zbulim i madh do të ndodhë gjithë kohës që po kryeni një punë të përditshme. Peshorja. Për ju të dashura peshore, në kanalin tonë në YouTube, në Publial, kemi sjell një parashikim nga astrologu italian Paolo Fox, ku thuhet se do të jetë pak e vështirë të përmbushni një objektiv karriere me kaq shumë përgjegjësi familjare. Nëse do të ulini në punën tuaj të ëndërruar, ju duhet të delegoni përgjegjësitë familjare të afërmve. Nuk ka asnjë arsye që të jeni i vetmi që do kujdeset për një të afërm apo dhe për një fëmijë. Ju nuk jeni një bamirës. Akrepi. Nuk do të jetë mundur të zgjeroni horizontet tuaja. Punët e vogla kërkojnë vëmendje. Plotësoni këto përgjegjësi sa më shpejt që të jetë mundur dhe më pas dorëzojani dikujt tjetër. Do të keni kohë dhe durim për të trajtuar siç duhet nisa apo ardhur. Roma nuk u ndërtuar brenda një dite. Kjo do të thotë, ju nuk do të merrni shumë inkurajim nga një ekspert. Mos i jepni mendimit të tij shumë pesh. Do ju duhet shumë kohë që publiku të arrijë në vizionin tuaj. Shigjetari.
Mos e ktheni shpinën në dëshirat tuaja sensuale, dhe pse dëshira për të kursyer parashë admirueshme, ajo shkakton pak kënaqësi të panevojshme. Ju punoni shumë dhe ju duhet një trajtim i rastit të caktuar. Gëzoni një vakt të shijshëm dhe do mund të bëni një seri udhëtimesh. Paraja është e pakët, duke bërë çmos për të kursyer burimet, standardi i jetesës do të përmirësohet. Ju do të kuptoni gjërat që parat mund të blejnë në vend që t'i merrni ato si të mirë qëna. Bricjapi. Mbajtja e peshës e një partneri të papërgjeshëm nuk ju përshtatet më. Do të arrini shumë duke ecur vetëm. Mos u shqetësoni se çfarë do të thonë njerëzit kur t'i jepet fund kësaj aleance. Ju duhet të bëni atë që është më mirë për ju, dhe nëse është e papërqyeshme. Ndaloni vendosjen e qëllimeve të arsyeshme, dhe kjo ju kurrë nuk do t'ju bëjë që t'jeni një yll, sepse nuk do të shtrijeni në të. Në vend që të mendoni për sa i përket asaj që është e mundur, ëndërroni në atë që është e dëshirueshme. Ujori. Ju dëshironi një mënyrë të tjetër të mënyrës të më të shëndetshme të mundshme të jetës tuaj. Kjo do të thotë, kalimi i gjithë kohës tuaj në një zyrë të ngushtë nuk do të ketë gjë më mirë për ju. Ndoshta nuk keni klaustrofobik. E ndërsa nga frau tjetër duhet të gjeni një punë që mund t'ju lejojë të kaloni periudha të gjata kohore jashtë. Do të jeni shumë të lumtur kur të shpëtoni nga dritat fosforescente, të cilat do t'ju shoqërojnë në një socialitet të një adoptimi të një kafshë. E ndërkaq vizitoni një stre e cila mund të jetë famshme për shpëtimin e kafshëve shtëpiake nga situata të vështira. Ju do të ndjeni një lidhje të menjëhershme me atë që bëjnë ata. Peshqit. Si shenja e fundit zodiakale në këtë parashikim ujor, në kanalin tonë të YouTube në Publial do të përcjellim parashikimin e Paulo Fox, ku thuhet se është e vështirë për peshqit që të shkojnë drejt romancës kur jeni në një gjendje shpirtërore të keqe. Nëse do të gëzoni dashurinë që meritoni, duhet të keni një pamje më të shkëlqyer. Lumturia është zgjedhje. Kur festoni bekimet tuaja të shumta, ato do të shumë fishohen dhe do të rriten. Një mik i cili është gjithmonë i komplimentuar kundrejt jush do të ketë disa qëllime të fshehta dhe nuk do të jetë i duhur i përqendruar më gjatë me të. Horoskopi për datën 28 qershor 2022. Për të njoftuar të parët për horoskopin ditor apo mujor nga astrologu italian Paolo Fox, juftojmë të abonojnë në kanalin ton të YouTube-it në Publialp duke bërë subscribe. Dashi. Ju nuk keni më të gatshëm që të qëndroni në sfond. Aplikimi për një pozitë mirë pune do t'ju ringjallë. Një proces intervistimi rigoroz do të sjellë tek ju një kënaqësi më të madhe se sa pritej. Ju do të pëlqejnë të diskutoni arritjet tuaja dhe të promovoni aftësitë. Ju mund të vendosni për një pozicion me një kompani të për të njohur. Të gjithë do t'i kthejnë sytë mbi ju në një forum publik. Nga krau tjetër mund t'ju ofrohet edhe puna në një zyrë shumë të mirë. Demi. Të dashur Demi, ju keni një zell që jeni gati të shkoni në nivelet më të mira të ardhmes. A krau tjetër udhëtimi, studimi apo dhe aventura po ju thërrasin emrin tuaj. Vizita në një vend që njihet për madhështinë e tij do të jetë frymëzuese. Zgjidhni një hotel që ofron pamje të bukur të zonës. Përfshirja në një organizatë bamirë se do të jetë tepër e dobishme. Kur ndiheni të pafuqishëm, afrojuni njerëzve të cilët kanë nevojë që t'i ndihmoni ata dhe do të jenë më shumë vështirësi sesa ju. Mblidhni furnizime dhe shpërndani materiale tek pjesëtarët më vulnerabël të komunitetit tuaj. Binjakët. Një marrëdhënie e ftohtë po ngrohet dhe më në fund, nëse do të qëndroni në objektin e dashurisë tuaj, ky do të jetë edhe një angazhim serioz. Loja në fushë nuk ka sjell shumë kënaqësi se sa do të kuptoni se çfarë keni humbur. Thërrisni guximin tuaj dhe duhet të bëni një premtim. Kjo është një kohë tepër e mirë për të ndjekur një politikë sigurimi. Investimi në sigurinë financiare do të jetë afatgjatë dhe do t'ju bëjë të ndiheni të përgjeshëm dhe të përmbushur. Gaforia.
do të ndjeni të sigurt pas hyrjes së partneritetit, e ndërkohë që keni aftësi të shkëlqyera drejtuese, ju ndonjëherë vuani nga dyshimet tek vetja. Duke patur dikë që është gjithmonë me qoshen tuaj dhe leksoni ankthet apo dhe besimin, ju do të jeni më mirë. Hapni zemrën dhe kërkoni ndihmë. Ju jeni të kujdesshëm për të bërë një paraqitje publike. Një figurë friksuese do të jetë mjaft popullore. Cili juaj nuk mund të jetë ndryshëm. Luani. Pas marrjes së një pushimi të zgjatur, ju jeni gati për të kujdesur për biznesin. Një ofertë e qëndrueshme pune do të kënaqë veshët. Fitimi i të ardhurave të qëndrueshme do të lejojë të paguani borxhet dhe të krijoni kursime. Gjendja juaj e përmirësuar financiare do të japi një shkëlqim të shëndetshëm. Merreni seriozisht një shqetësim shëndetësor i cili mund të jetë i vogël në qasje, por i madh në vimësi. Virgjëresha. Mbarimi i një projekti kreativ ju bën krenar. Ju keni derdhur zemrën dhe shpirtin tuaj në këtë punë. E mos u habisni kur të hapet fjala për talentin tuaj. Reputacioni juaj si një artist i respektuar po rritet. Komisionet fitimprurëse do fillojnë që të mbërrijnë. Tregojeni anën tuaj sensuale. Në krau tjetër mblini disa rroba të reja dhe shijoni një vakt të shishëm ose shkoni për një trajtim në spa. Peshorja. Koha familjare kultivon kënaqësinë. Është lehtësim të jesh mes njerëzve që ju kuptojnë plotësisht. Kur jeni me njerëz të afërt dhe të dashur, ndiheni sikur mund të fluturosh. Përdorini këtë mundësi për të ndjekur një qëllim ambicioz. Sistemi juaj mbështetjes do t'ju ndihmojë të arrini fitore. Kjo është një kohë e mirë për të vendosur shtëpinë tuaj në rregull. Dhuroni, shisni ose hidhni poshtë objekte që nuk ju duhen më për të krijuar hapësira dhe mundësi të reja për të hyrë në jetën tuaj. Akrepi. E lajme të mira në çështje profesionale do të arrijnë. Marrja një oferte pune, ngritja apo dhe promovimi do t'ju bëjë që të merrni frym dhe pshërtim lehtësimi. Ndërkaq, është kënaqësi të dini se si puna juaj e vështirë po jep frytet. Përdorni ndikimin në rritje për të ndihmuar punëtorët e tjerë të zellshëm. Marrja një udhëtimi do t'ju bëjë më të vlefshëm për punëdhënësin tuaj. Jini më të hapur për të përdorur fuqitë tuaja të bindjes për të nënshkruar një kontratë me klient prestigjioz. Shigjetari. Pagesa do të jetë më e vogël se sa prisnit, për shkak të zbritjeve tatimore ose shpenzimeve të mundshme. E ndërkaq kjo është një shenjë se është koha e mirë për të gjetur një punë më fitimprurëse. Fitimi i aftësive të avancuara ka për të përmirësuar shumë perspektivat tuaja të punës. Bëni disa kërkime. Merreni seriozisht një çështje etike. Nëse njerëzit po ju presin të angazhoheni në sjellje të fshehura, refuzojeni. Bricjapi. Merrni përgjegjësitë për një projekt të rëndësishëm. Njerëzit respektojnë autoritetin tuaj dhe punojnë shumë për të fituar miratimin tuaj. Mund të filloni një punë në institucionin më të rëndësishëm. Jeni person i duhur për këtë pozitë. Dikush nuk mund të mendojë se sa serioz jeni, dhe të paktën do të surprizohet. Jini të gatshëm për një kërcim apo dhe për një ultimatum i cili ka për të qenë dhe kërcënues për ju. Një situatë ka për të përmirësuar disa pengesa. Ujori. Një zbulim shpirtëror do të ndodhë. Besojnë në fuqisë suaj personale, e në vend që të ndjeni sikur jeni viktimë e rrethanave, do të fitoni një ndjenjë kontrolli. Pushoni një zakon të keq ose një linjë të një pune shtypse. Nga krau tjetër do t'ju kërkohet të punoni në një projekt të fshehtë. Kjo punë do të sjellë më të mirën për ju. Kur të zbuloni probleme, do të zhvilloni zgjidhje efikase. Peshi. Koha e shpenzuar me njerëzit tuaj të preferuar do t'ju fuqizojë. Kohët e fundit të keni përfunduar një projekt romance apo dhe kreativ. Dhënia e kohës ose energjisë për këtë marrëdhënie ka qenë e lodhshme. Dëshirat tuaja më të thella do të përfshijnë sigurinë financiare dhe afatgjatë. Në vend që të luteni për të fituar lotarinë apo dhe për të formuar një aleancë me një person të pasur, imagjinojeni veten të fitoni në një pasuri. Vendosini aftësitë tuaja kreative në punë. Shisni artizanat online apo dhe në një dyqan të vogël. Do t'ja vlej.
Miqtë të Publial, përshëndetje. Do të jemi dhe ditën e sotme për t'ju njohur me parashikimin yjor në Publial, përcjell nga astrologu italian Paolo Fox. Për t'u njoftuar të parët për horoskopin ditor apo mujor nga astrologu italian Paolo Fox, ju ftojmë të abonoheni në kanalin tonë të YouTube-it në Publial duke bërë subscribe. Çfarë do të ndodhë me shenjën e dashit? Për ju të dashur dash, jeni të drejtë për të patur krenari dhe arritjet tuaja kreative. Në vend që të bëni gjëra në mënyrë të paparashikueshme, megjithmonë kërkoni se si të vendosni një iniciativë në një punë të re. Si rezultat, fjala është përhapur për talentin tuaj. Mos u habisni nëse ju ofrohet një punë e qëndrueshme në art. Nëse keni një ndjenjë për dikë, kërkoni takim. A e keni një partner? Organizoni një shëtitje të veçantë. Demi. Për shtatja në një shfaqje është prioriteti juaj. Në krau tjetër, merrni këtë mundësi për të kërkuar orendi dhe vepra arti të cilat mund të bëjnë që të hyni në një derë me kënaqësi. Ju nuk keni asse përse të keni teprim për luksin. Në krau tjetër, nëse keni qenë të mërzitur, mendojeni të organizoni diçka në shtëpinë tuaj. Kjo do të jetë një mënyrë kreative e shkëlqyer për të shfaqur dhuratën tuaj natyrore për mikpritjen. Binjakët. Kaloni shumë kohë çdo ditë për të parashikuar jetën e ëndrave tuaja. Mendimet e tanishme po krijojnë jetën tuaj të ardhshme. Imagjinojini veten duke shijuar jetën tuaj të ëndërruar, duke menduar dashurinë, paratë dhe mundësitë krijuese që dëshironi. Provoni dhe shikoni. Ju e thithni informacionin si një sfinxher. Nuk ka qenë kurrë një kohë më e mirë për të parë një kurs apo dhe për të marrë disa aftësi të specializuara profesionale. Gaforia. Ju mund të rrisni një mënyrë të habitshme të të ardhurave tuaja. Aplikoni për një punë të paguar mirë dhe kërkoni një rritje pagash në një industri fitimprurëse. Nuk ka asgjë të keqe të ndiqni një jetesë të bollshme. Një person bujar si ju do të përdorë paratë tuaja për të marrë qëllime humanitare. Kjo do t'ju bëjë që të jeni më i sigurt. Luani. Preja janës tuaj kreative dhe kritike në të njëjtën kohë do të jetë për mirëshënjen tuaj më të mirë. Ju jeni i bekuar për dhurata të jashtëzakonshme. Ndërkaq, nuk ka asnjë arsye që të udhëhiqeni nga një jetë mesatare. Bëni një udhëtim në një dyqan artizanal dhe refuzoni të shkoni në furnizimet e arteve pamore, sepse mund t'ju japi dhe më shumë stres. Kjo është një kohë mrekullueshme për të bërë disa hulumtime në një mundësi edukimi apo dhe udhëtimi. Në vend që të kërkoni alternativat më pak të shtrenjta, eksploroni opsione për të ofruar zbritje të përkohshme. Virgjëresha. Kushtojini më shumë kohë për pjekjeve shpirtërore ngushëlluese. Ju jeni shumë të ndjeshëm ndaj mjedisit tuaj. Kur stresi kërcënon të ju trullos, është më rëndësishme ta kthini veten tuaj nga brenda. Përsëriteni një shprehje fuqizuese dhe thojini disa lutje për të bërë rituale. Besojini intuitës tuaj për një çështje që po prek komunitetin tuaj. Nëse mendoni se nuk jetoni dot më në këtë lagje, filloni të kërkoni vende të tjera për të jetuar. Mund të preferoni të jetoni në një zonë të izoluar që ju lejon të ndërroni. Peshorja. Miqtë janë të hetur për t'ju ndihmuar, e nëse keni nevojë për një referencë pune, kredi ose dëshmi, kërkoni ndihmë. Ata do të jenë të lumtur për t'ju ndihmuar. Është koha të merrni bujarinë që duhet keni gjithmonë të tjerëve. E ndërkaq dikush do të kërkojë mendimin tuaj. Jini të sinqertë dhe të paanshëm. Megjithëse tundimi është i kënaqur për këtë individ, do të jetë i fortë dhe është më mirë për të bërë kritika konstruktive. Akrepi. Ju jeni krenar për arritjet profesionale. Kur të gjithë të tjerët janë të përqendruar në kopimin e formulës së vjetër, mendoni se si termat madhështor mund të jenë pjesë e jetës tuaj. E si rezultati i saj, puna juaj është më mirë që të jetë me përpjekjet kryesore. Vazhdoni të fusni dhuntit tuaja në gjithçka që bëni. Shigjetari.
Do t'ju kërkohet të ndani eksperiencën tuaj me të tjerët. Transmetimi i urive tuaja do t'jetë një përdorim pozitiv dhe produktiv i kohës. Në të njëjtën kohë, do të keni të paktën një përparim të rëndësishëm të përgatitjes së shëndimeve tuaja. Nëse ndiheni të shqetësuar, ktheheni mendimet në çështje të prekshme. E mendoni për atë që në jetën e bën të vërtetë të rëndësishme për ju. A e pasqyroni rutinën tuaj të tanishme në këto prioritete? E nëse jo, bëni një ndryshim. Britsjapi. Merrni kontrollin e merituar të ekonomisë tuaj. Gjeni se çfarë vlerësoni më tepër të punoni për ta përmirësuar atë. Nuk ka rëndësi nëse kjo do të thotë të paguani borxhet, të bëni disa përmirësime në shtëpi apo dhe të investoni për sigurim e pensioni. Gjëja e rëndësishme është kultivimi i pasurisë. Romanca kërkon një mendim strategjik. E nëse doni të fitoni zemrën e dikujt, ju duhet që të zbuloni gjuhën e ditë dashurisë. Disa vlerësojnë veprimet e shërbimit, ndërsa shumë njerëz të tjerë duan dhurata bujare. Formuloni ju një strategji. Ujori. Bashkimi me një person të pasionuar do të mund të punoj me avantajin tuaj. Ju tentoni të shikoni gjërat logikisht, gjë e cila mund t'ju bëjë të ndiheni të shkëputur nga puna. Duke punuar së bashku me dikë që është energjik dhe entuziast, do të prekni rezervat tuaja emocionale. Do të keni një mundësi të mirë për të krijuar një marrëveshje që do ju kënaqë për të gjithë gjërat e tjera të përfshira. Në vend që të trajtoni një çështje si një luftë pushteti, qëndroni bujar. Qëndrimi juaj do të vlerësohet dhe do të pasqyrohet. Vendosini tonet për një marrëdhënie të respektueshme. Peshqit. Ju keni aftësi të speciale dhe tepër të mira se si duhet të ekzekutohet një projekt pune. Në fakt, bëni një propozim pasionant. Entuziazmi juaj është një person infektiv i cili ndoshta mund të jetë pjesë e kësaj gjëje dhe mund t'ju propozojë diçka tepër pozitive. Nëse nuk jeni të kënaqur me veshjet tuaja, është një kohë tepër speciale dhe për t'u mrekulluar nga çdo gjë që keni bërë deri tani. Ju mund të gjeni disa veshje të mëdha që mund t'ju lejojë që të jeni të lirshëm. Bëni listat atyre gjërave të cilat duhet të zgjidhni dhe ngjyrat që pëlqeni. Miqtë të Publial, për shëndetje do t'jemi dhe në këtë ditë në horoskopin për datën 30 qershor nga Paolo Fox në Publial. Ky parashikim ujor nga astrologu italian i mirënjohur Paolo Fox do të jetë një datë tepër e rëndësishme pasi do të jemi në startimin e një muaji të ri dhe në përfundimin e muajit qershor. Për t'u njoftuar të parët për horoskopin ditor apo mujor nga astrologu italian Paolo Fox, ju ftojmë të abonoheni në kanalin tonë të YouTube-it në Publialp duke bërë subscribe. Do ta nisim me shenjën e parë zodiakale, me shenjën e dashit. Zbuloni se çfarë mund t'ju ndjek në korrik. Njerëzit e adhurojnë ndjenjën tuaj të humorit, ndaj jeni i preferuar i çdo grupi. Ju vendosni një rregull mes çdo kaosi. Gjeni pak çaste nga orari juaj i zënë për të pastruar shtëpinë. Gjeni një vend gjithçka që zotëroni. Kjo do t'ju bëjë më të lehtë për të gjetur gjërat siç duan. Demi. Përqendrimi i thellë ju lejon që të arrini statusin e ekspertit. Ju keni bekuar veten tuaj me talentin e jashtëzakonshëm artistik që përfaqësoni. Përdorini atë për t'u bërë mjeshtër. Nuk ka rëndësi nëse bëni makarona, kultivoni orkide apo dhe krijoni veshje në mënyrë kreative të mobiljeve. Ndërkaq të krijoj gjëra të bukura është gjithmonë shpërblyese. Binjakët. Një sukses i kohëve të fundit ju ka bërë të ndiheni sigurinë në krye të botës. Ju jeni të ngazëlluar për të filluar një kapitull të ri. Ndjekja e një hobi ose sporti do t'ju bëjë që të ndiheni më mirë. Do të luftoni në fillim për kjo shtëpi pjesë e argëtimit tuaj. Njohja e shumë njerëzve të komunitetit tuaj është në avantazhin tuaj. Kurrë mos e nënvlerësoni rëndësinë që ju jepet rjeti më i fortë social e shoqëror. Të gjitha lodhjet tuaja të aktualitetit do të jenë në kontribimin e një suksesi tuaj profesional dhe personal në të ardhmen. Gaforia. Ju gjithmonë keni qenë ndjeshëm ndaj mjedisit tuaj. Habitati ku jetoni do të jetë me një arsye të veçantë dhe të rëndësishme se si ti shikoni gjërat dhe veten tuaj të përmbushur. Nuk ka rëndësi nëse ata janë artist, shtëpiak apo dhe mjek. Nuk jeni shumë i sakt në punën tuaj, ama e dini mirë se çfarë duhet bërë. Kjo është arsyeja sepse ju shpesh i jeni përgjegjës për të marrë klientët apo dhe pacientët. Ju i njihni mirë nevojrat e tyre.
Luani. Mendoni jashtë kutis, të menduari tuaj inovativ apo dhe frymzues do t'i frymzoj dhe personat e tjera thjush. Nga krahu tjetër, ata do t'bëhen më aventurier në sajtë shembulit tuaj, duke u bërë një udhëheqës i madh të një ekipi. Planifikimi për një fest këshillohet të jetë i fuqishëm, është e rëndësishme që të ketë ushqime të mjaftueshme dhe muzikë të mirë. Virgjëresha. Ju tregoni kujdes nëse do t'jeni i qëndrueshëm duke përmbushur premtimet. E megjithëse i dashuri juaj e vlerëson besimin tuaj, ai qëndron të trajtohet me butësi. Mos umbroni dhe mos justifikoni. Bëni diçka romantike për të. Ju keni qenë i bekuar me një intelekt të mprehtë, por shpesh idet tuaja kreative kanë qenë shumë të guximshme. Nëse jeni duke punuar për një koncept të guximshëm, mbajini atë sekret për javët e ardhshme. Peshorja. Jeni gati për të bërë një ndryshim. Lëvizja në të cilën do të jetë mundur në një lagje tjetër do të jetë stimuluese, si në aspektin social, por edhe ashtu në intelektual. Nga krahu tjetër ju do të përfitoni të qendrurit të rrethuar nga njerëz kreativ. Ky mjedis i ri do të frymëzoj për të shkuar në mjedise të cilat ka për t'ju bërë për të kompozuar muzikë apo edhe për të krijuar disa rroba. Akrepi. Kur i vendosni vetes një qëllim, nuk do të ndaleni derisa të arrini atë. Kushdo që vën bas kundër jush është i destinuar të humbas. E nga krahu tjetër, kjo është një kohë mrekullueshme për të kapërcyer mendimet kufizuese. Gjithmonë mbani mend se çfarë mund të besoni dhe çfarë jo. Një marrëdhënie ngushtë është një burim i lumturisë të madhe dhe nëse ndiheni mirë kur dikush mendon në idetë tuaja, atëherë do të jetë një gjë mrekullueshme. Me mbështetjen e partnerit ose partneres suaj të mundshme, do të shkruani edhe një libër, kompozoni një këngë ose një skenar i cili do të jetë mbushur me krenari. Shigjetari. Për ju të dashur shigjetar në publial do të përcjellim parashikimin e astrologut italian Paolo Fox, ku thuhet se marrëdhëniet janë të rëndësishme për ju, por ndonjëherë harroni të tregoni vlerësimin tuaj dhe të afërmit apo dhe të dashurit tuaj. Përqendroni në korrigjimin e këtij problemi. Bëni diçka të veçantë për një person besnik në jetën tuaj. Merrni përsipër një udhtim, gatuani një vakt ose blini dhe një dhuratë. Kur vjen puna për të punuar, merrni të tërën dhe do të jetë me detaje të rrëmshme për ju. Kjo është një arsye mirë dhe e rëndësishme për të bashkuar me njerëz në grupe të ndryshme aftësisht. Bricjapi. Kujdesi ndaj detajeve ju bën tepër të suksesshëm. Do të kapni disa gabime të vogla dhe mos u habisni kur një punë e vogël do t'ju sjellë disa gjëra të mëdha. Ju jeni shumë të mirë në mbajtjen e sekreteve. Dikush mund të përpiqet në sajtë informacioneve shumë personale që as ju nuk i dini. Jini të gatshëm për të krijuar disa kufi të shëndetshëm në këtë marrëdhënie. Ujori. Dëshira juaj e çmuar është e për e fuqishme. Kjo do të thotë se do të vendosesh larg me veten tënde nga turma. Angazhimi për projekte kreative do të jetë tepër stimulues në të ardhmen tuaj. E së shpejti njerëz do të fillojnë të kërkojnë vetëm emrin tuaj. Kjo do t'ju duhet ndërkaq për të përzgjedhur dhe detyrat tuaja në vijim. Duhet të merreni me vendime tepër të mëdha dhe në vend që të zgjidhni një rrugë pa u konsultuar me të tjerët, do të prekeni në një mbledhje të caktuar. Peshqit. Kujdesi për një mik apo dhe për një të afërm të pambrojtur do t'jetë shpërblyes. Ju jeni të lumtur për të sjellë një lehtësim për këtë njerëz të tronditur. Gatimi për të, qoftë vetëm dëgjimi i problemit të tij do t'jetë i dobishëm. Do të gjeni një punë tepër kreative e krijuese dhe mos i dëgjoni këshillat me qëllim të mirë që miqt mund t'ju japin. Ndërkaq, ju do të jeni tepër i suksesshëm për të bërë atë punë që dëshironi. Kur ju jeni në dyshim, dëgjoni intuitën tuaj. Miqtë Publial, për shëndetje, ju njoj me parashikimin astrologjik përkatësisht me horoskopin e datës 1 korik 2022. Për të njoftuar të parët për horoskopin ditor apo mujor nga astrologu italian Paolo Fox, juftojmë të abonojnë në kanalin ton të YouTube-it në Publial duke bërë subscribe.
Kjo do t'jetë një puntat te për e rëndësishme në këto video të publial për parashikimet astrologjike, duke qenë se do t'jetë dita e parë e parashikimit yjor për të gjithë muajin. Ditat pasardhëse do t'jenë të varura ndoshta dhe nga dita e parë, duke qenë se të gjithë e dini shprehjen që dielli duket që në mëngjes dhe dita do t'jetë e përcaktuar që nga mëngjesi i parë që ju do të përjetoni në datën 1 korrik. Me pak fjalë, muaji korrik do t'jetë tepër intensiv, ndoshta jo thjesht muaj pushimesh, por dhe muaj angazhimesh profesionale. Për këtë arsye, astrologu italian Paolo Fox ka përcjell një parashikim yjor zodiakal për të 12 shenjat zodiakale, ku ka përmendur parashikimin profesional, personal dhe sentimental. Pa u mbërkohë do ta nisim njëherë me shenjën e parë zodiakale, që është Dashi. Mos i jepni shokut shumë pushtet mbi vendimet personale. Megjithëse ju interesojnë për mendimet e tij, nga krau tjetër keni nevoja të ndryshme nga ai. Një aventurier si ju nuk duhet që të marrë vendime konservatore rreth parave, dashurisë dhe artit. Të jetoni në buzë ju jep më shumë, më të mirë personalitetin tuaj dhe ju nxjerr në pa karakteristika të cilat ndoshta deri më tani nuk keni patur mundësi që t'i nxjerrni. Kur është fjala për marrëdhënie, mbajini anën tuaj jepshore nën kontroll. Kur jeni në dyshim, zgjidhni mirë gjërat e vjetra. Demi. Puna është një burim të ndosjeje, ju jeni shumë të lodhur nga të gjitha aktivitetet e ekzaminuara në një mikroskop. Nëse punëdhënës juaj nuk ju beson, mund të jetë koha për të lëvizur. Shikon për një kompani që është e njohur për trajtimin më të mirë të stafit të saj. Miku juaj më i mirë ose partneri romantik do të shkel një premtim, ndërka që është e vështirë të mos zhgënjeheni. Le të jetë ky një mësim për të mos u besuar me zjarr disa njerëzve. Binjakët. Ju nuk do të keni të mundur të zgjeroni horizontet tuaja. Përgjegjësitë e vogla vazhdojnë të kërkojnë vëmendjen tuaj, ndërka që shtyni një udhëtim ose program studimi për një kohë tjetër. Tani për tani duhet të kujdeseni për një kafshë të sëmurë ose edhe për një të afërm. Ndërka që mbingarkimi me sheqer dhe yndyrë do të jetë burim keqardhjeje, kur është fjala për të ushqyer trupin tuaj, zgjidhni produktet më të mira të mundshme. Gaforja. Ju nuk mund t'i keni fondet për të mbuluar shpenzimet e urgjencës, ndërkaq të jetë ky një moment mësimi. Kërkoni mënyra të mira për të rritur të ardhurat tuaja dhe nëse kjo do të thotë rivendosjen e ndryshimit të industrive, duhet ta bëni. Mënyra më e vjetër për të bërë gjërat nuk do të funksionojë më. Nënshtrimi ndaj se si mund të krijoni vestet tuaja do të jetë shkak për keqardhje. Nëse jeni të nduar për të qartë apo edhe për të bërë gjëra të tjera, emocionale duhet të ndaloni për këtë që po bëni. Merrni frymë thellë, imagjinojeni veten të ndiheni të sigurt dhe të lumtur. Së shpejti, dëshira juaj do të sëmbrapse dhe do të zvendësohet nga kënaqësia. Luani. Derdhja e të gjithë energjive tuaja në një marrëdhënie nuk ka qenë tepër e dobishme. Në vend që të vlerësoheni nga gjysma tjetër, ju ndiheni të pakënaqur. Kjo është koha të ktheni vëmendjen tuaj nga brenda dhe ta trajtoni veten si një mbret, sepse kjo do thotë që të kaloni më shumë kohë me dashurinë. Familja nuk është burimi më i mirë i reagimeve. Nëse dëshironi që puna juaj të vlerësohet në mënyrën më të drejtë të mundshme, bisedoni me një profesionist. Virgjëresha. Një rutinë është bërë e tmerrshme, është koha për të ndryshuar pak gjërat, edhe nëse kjo do të thotë të neglizhoni përkohësisht disa detyra, duhet ta bëni. Ndërmarrja e një udhëtimi të shkurtër do të jetë pikërisht ajo që urdhëroi dhe doktori. Vizitoni një mik të vjetër, energjia optimiste e të cilit do të jetë infektuese. Kujdesuni të jepni më shumë informacion një të afërmit të zhdukur. Nëse dikush bën shumë pyetje, thojini të largohet. Peshorja. Një projekt kreativ ka goditur një pengesë në vend që të përpiqeni të bëni një zbulim të madh, merruni me detyrat e brendshme. Frymëzimi do t'ju godas kur të qetësoheni. Nëndërgjegjja juaj do t'jetë e lirë që të luaj dhe të nxjerrni në pa dhe sipërfaqe elementet karakteristike tuaja. Në vend që të shpenzoni para me një veshje të shtrenjtë, kaloni kohë në dollapin tuaj duke parë se çfarë keni. Akrepi.
Ju jeni gati për të hapur krahët dhe për të fluturuar. Planifikimi i një udhëtimi do të jetë së zbavitës për ju dhe i mirëpritur. Merrni leje për të bërë një festë të vetmuar, e nga krahu tjetër ju keni kaluar shumë kohë duke kërkuar për një pushim relaksues. Mos i egzageroni aftësitë tuaja, nëse e keni mbytur veten, kërkoni ndihmë. Shigjetari. Për ju të dashur shigjetar, ju keni një reputacion të të qenurit brutal. Megjithëse jeni krenar për të treguar të vërtetën, duhet të keni kujdes të mos pendoni ndjenjat e njerëzve. Ju mund të jepni kritika pa e përdorur fyerje, në ndërkaq më mirë akoma është e mundur që të qëndroni në heshtje me takt e jo të flisni. Mos e lejoni imagjinatën tuaj të largohet me ju. Nëse jeni gati për të bërë ndonjë ndryshim, supozoni si gjithçka do të funksionojë në avantazhin tuaj. Bricjapi. Pas kryerjes së krahasimeve të çmimeve do të konkludojeni me blerje të cilat do të jenë të shtrenjta, pavarësisht se në cilin dyqan. Ndaloni ndjenjën e fajit, miqtë po bëjnë shumë kërkesa për ju. Në vend që të pranoni të merrni pjesë në çdo fest, bëhuni më selektiv në pranimin e ftesave. Ujori. Gjithkusht po kërkon të dijë mendimin tuaj. Ju mund të dëshironi që njerëzit të kenë guxim në bindjet e tyre, por jo. Jeni ju ata të cilët profesoni personin e rrallë i cili nuk ka nevojë për miratimin e njerëzve të tjerë. Kjo në fakt është arsyeja pse të afërmit tuaj do të ndikojnë si një superhero në imazhin tuaj. Puna po e zbraz energjinë tuaj dhe duhet kaloni disa pushime të këndshme. Peshqit. Gjëja e fundit që dëshironi të bëni është që t'jeni gjithmonë në qendër të vëmendjes, por kjo është ajo që ndodh në të vërtetë. Njerëzit e kuptojnë se nuk duhet kryejnë detyra të caktuara pa ju. Si rezultat, të gjithë janë duke kërkuar për vëmendjen tuaj. Ke fate më të këqija. Është mirë që të pranosh fatin që ke. Mund të jetë e nevojshme të anulohet dhe një udhtim. Horoskopi për datën 2 Korrik 2022. Për t'u njoftuar të parët për horoskopin ditor apo mujor nga astrologu italian Paolo Fox, juftojmë të abonoheni në kanalin tonë të YouTube-it në Publialp duke bërë subscribe. Dashi. Nëse nuk keni gati të ktheheni në botën e punës që ta keni ato në avantazh primar, atëherë duhet të qëndroni dhe të relaksoni edhe pak. Në vend që të zhyteni përsëri në përgjegjësi profesionale, do të futeni ngadalë. Kjo qasje e kujdesshme do të jetë në kundërshtim me ritmin tuaj normal, duke shkaktuar që të tjerët të ulen dhe të presin. Mbajeni të gjithë kurioz. Vlerat tuaja po kalojnë një ndryshim rrënjësor. Ndërkaq gjërat që dikur ju i donit nuk ju robërojnë më. Merrni këtë mundësi për të hequr veten nga pasuria e panevojshme. Lehtësoni kërkesën tuaj dhe do t'jeni më të lumtur. Demi. Ju pëlqen të punoni në grupe të cilat kërkojnë që t'i bëni gjërat e zakonshme më tërheqëse dhe intriguese. Nëse dikush sugjeron shtimin e prekjeve dekorative në një projekt, ndiqni këshillat e tij. Do t'jeni shumë të kënaqur me rezultatet. Ndryshimi pamjesuaj do të marrë një pritje entuziaste. Në vend që t'kapeni në një epokë të kaluar, ju duhet të përmirësoni pamjen tuaj. Binjakët. Qasja juaj e mëshirshme ndaj punës ju bën të njohur. Kolegët e dinë se mund të vinë tek ju me probleme serioze. Në vend që të fshihni ankesat, merreni ato seriozisht. Rrjedhimisht mund të kërkohet që të merrni rolin e ndërmjetësit në kompaninë tuaj. Mbani një sekret të pazakont. Gjëja e fundit që dëshironi është që kriteret e pakënaqura të zbehin kënaqësinë tuaj. Ndërkaq, nëse dëshironi të bisedoni me entuziastë të tjerë, bashkohuni me një grup në internet. Gaforia. Jeni gati për të zgjeruar horizontet tuaja. Ndërkaq, ndjekja e një udhëtimi me rreze të gjatë do të jetë një ndryshim i mirëpritur dhe lëvizja e një rutine të mërzitshme. Udhëhiquni nga një vendi pazakont i cili ka gjithmonë imagjinat për ju dhe do t'ju mahnisim. Gjithashtu do t'jeni të kënaqur të përjetoni një kulturë dhe rrënjësisht ndryshe nga ajo që jeni mësuar. Fitimi i aftësive teknike është një prioritet në rritje. Merrni këtë mundësi për t'u regjistruar në një klasë kompjuterike.
Luani. Parat ose dhe hua do t'jetë një fond apo dhe një burë si mundshëm që do të arrij aty kur ju keni nevojë më së shumti. Për ju luan të dashur, përdorni këto fonde për të studiuar, diçka që është shpirtimisht tepër kuptim plot për momentin kur ju po jetoni. Kjo ditë do të jetë e rëndësishme për të kthyer dhe diçka që ju keni fituar, dhe ajo që keni fituar ju me kohë do të jetë një aftësi praktike në lidhje me punën tuaj. Një ofertë e pazakontë në punë do të jetë rrugës. Duke punuar për një kompani që është specializuar në pajisje teknologjike të lartë, ju do të argëtoni më tepër. Opinioni juaj është në përshtatje të mirë me punëdhënësin. Virgjëresha. Një marrëdhënie e ngushtë ju jep guxim të pazakonshëm, duke patur parasysh edhe shpirtin tuaj deri diku serioz. Themi deri diku sepse keni nevojë të rebeloheni dhe në vend që të duroni një situatë të vështirë, duhet ta lini atë prapa. Mos keni frikë të përballeni me një dhunues. Ekspozimi i metodave të tyre dinake në dri do t'ju bëjë që të nxirrni më shumë në pa elemente të cilat do të struken përsëri në ije. Shkuara në një udhëtim pune do të jetë shumë zbavitëse. Ndërkaq tregoni respekt për mënyrën tënde të jetesës. Peshorja. Është e këshillueshme që të kesh një qasje artistike në punë. Njerëzit janë të lodhur duke qenë tepër praktik. Ata duan bukuri, rehati dhe sofistikim. Ofrimi diçkaje të mrekullueshme për publikun do të jetë në ngritjen tuaj profesionale. Mos u habisni nëse shpërbleheni. Një fat i papritur do të jetë në ringjalljen e llogarisë tuaj bankare. Përdorini disa nga këto para për të blerë një artikull luksos që normalisht është jashtë arritjes tuaj. Akrepi. Në vend që të ktheheni përsëri në ngritje, qëndroni në shtrat me dashurin tuaj. Jeni vetëm, ju mund të takoni diku të veçantë, duke eksploruar një muze, galeri arti ose natyrën. Një partneritet do të punojë në avantazhin tuaj. Jini të gatshëm të bashkoni forcat me dikë që ka një qasje ultra praktike. Do t'ju tregoj se si të ktheheni ëndrrën në realitet. Shigjetari. Një nevojë fuqishme për paqe dhe qetësi mund t'ju shtyjë të qëndroni në shtëpi. Të qeni i rrethuar nga gjërat e dashura do të qetësojë nervat tuaja. Shfrytëzoni këtë mundësi për të rregulluar dhe përgatitur disa ushqime ngushëlluese. Sfidat ndërkaq do të jenë në rang profesional dhe mund të presin për një ditë tjetër, sepse kur të jeni më të relaksuar do t'i përballoni më mirë. Britsjapi. Fjalët qetësuese ju bëjnë që të ndiheni shumë mirë në lidhje me një vendim të vështirë. Ju nuk keni shumë qejf të jepni lajme zhgënjyese, por është e vetmja mënyrë për të ruajtur një organizatë të trezuar. Ndërkaq kjo është e vetmja mënyrë që pjesa tjetër e grupit të lëvizë përpara. Një ide e shkëlqyer për një projekt kreativ do të arrijë të jetë e papritur. Hidheni atë që po bëni dhe bëni një skicë tjetër. Ju do të thoni për veten tuaj se mund të hutoheni për momentin, por puna që bëni do t'ju japi më shumë forcë psikologjike dhe të ardhoni këtë ide. Është e rëndësishme për të kapur një nocion në fazat e hershme. Ujori. Basti juaj më mirë për rritjen e të ardhurave tuaja është të bëni këtë punë që t'ju jetë dhe më kuptim plot për rritjen tuaj profesionale. Ndërkaq bashkimi me një organizatë bamirëse do të rrisë produktivitetin tuaj. Bashkimi me një organizatë bamirëse ka për të rritur dhe produktivitetin tuaj. Ju do të gëzoni një punë që do t'a bëjë botën një vend më të mirë. Sektori i korporatave është udhëheqës për ju. Ndërkaq do të gëzoni një shtëpi dhe një vend që shpërblen individualitetin mbi konformitetin, i cili do të jetë shansi juaj më i madh. Peshit. Për ju të dashur pesh, njerëzit janë të gatshëm për energjinë tuaj. Nëse pengoni veten tuaj me një konfrontim i cili do të jetë intencionuar, bëni çmos ta shpërndani atë. Në vend që të hidhni poshtë ankesat, dëgjoni me vëmendje dhe dëro, ofroni më shumë reagime mbështetëse. Së shpejti, zemërimi do të shndrohet në lehtësi. Kur mos e nënvlerësoni fuqinë e një veshje simpatik. Ndërkaq lajmet e mira për lagjen tuaj do t'ju japin dhe një gëzim, duke patur qasjen e teknologjisë më të fundit. Do t'jetë më mirë pothuajse për të gjithë. Horoskopi për datën 3 korrik 2022.
Për të njoftuar të parët për horoskopin ditor apo mujor nga astrologu italian Paolo Fox, juftojmë të abonojnë në kanalin tonë të YouTube-it në Publi Alp duke bërë subscribe. Dashi, qasja juaj serioze për të vlerësuar është tepër e madhe. Askujt nuk i pëlqen argëtime më shumë se ju, por kur vjen puna për të bërë një punë të mirë, jeni gati. Të qenurit një udhëheqës i mirë dhe efektiv, do t'ju bëjë që t'jeni më i hallakatur, sepse keni për të ngarkuar veten tuaj. Një romancë ju bën që të ndjeni sikur po ecni në ajër, dhe kjo ju duaj në këtë moment. Kur dashuria juaj u djeg, ju fuqizon. Ndërkaq, shfrytëzojeni këtë rast për të parë një mundësi më të mirë për të ardhmen tuaj sentimentale. Demi, ju jeni shumë të respektuar për aftësitë që përfaqësoni në aspekt profesional. Jeni tepër të avancuar. Mësimdhënia që keni për t'i mësuar të gjithë se si mund të kryejnë detyrat e komplikuara, do të jetë mirë për të dyja palët. Do të jeni të kënaqur kur të shikoni përparimin e nxënësve tuaj, e ndërsa ata do të bëjnë të vërtetë lumtur faktin që do të dëgjojnë kaq shumë. Një partneritet i dashur është një burim i fshehur forca. Pa marrë parasysh se çfarë sfidash mund përfaqësoni, ju do të jeni në gjendje ti kaloni me besim. Binjakët, parat nga një çmim dhe çmimi ose komisionet janë në rrugën e durë, ndërkaq përdorini këtë për të bërë më bujar. Kjo kënaqësi do t'i jap shpirtit tuaj dritë në çdo kohë. Nuk ka arsye të ndiheni fajtor se ble diçka që mund të ndjehet. Një mundësi e frikshme punë është rrugës, marrja e faqes për të kryer veprime që dëshironi të bëni, që mund të jetë transformuese ka për të realizuar. Nga krau tjetër, në vend që të friksoheni për të dalë nga shtrati, duhet të zgjoheni duke u ndier i entuziazmuar. Edhe gjërat më të rënda të cilat mund t'ju bien në jetë, ju do t'i përballoni. Gafordia. Informacioni i ndërgjigjes suaj është i madh. Nëse sjellja e një shoku duket imorale, ju duhet ta sfidoni atë. Ndërkaq, ignorimi i dëmeve ju bën bashkëfajtor. Ka një shans që kjo lidhje të bjerë në buzë të gremines. Me kalimin e kohës, ika nga ky oportunist do të vijojë në elektronikën e mundshme më të mirë e cila ka për të vijuar me rritjen profesionale, si të atyre që e praktikojnë por dhe ju që mund t'i dëgjoni. Një takim romantik ju bën që të ndiheni sikur jetoni një përall. Lejimi një admiruesi të vëmendshëm të ofrojë kushte më të mira do të jetë dimension. Luani, hyni në një lidhje intime, mos lejoni që krenaria t'ju pengoj, nëse gjysma tjetër ofrohet për të kryer disa detyra, pranoni me mirënjohje. Nuk ka nevojë për të bërë kërkime të veçanta. Parat për blerje do t'jenë të disponueshme dhe ndërkaq duhet që të shfrytëzoni këtë mundësi për të blerë mobilje, vepra arti dhe pajisje. Virgjëresha, një roman serioze ju bën që të ndiheni të lavdishëm dhe të vlerësuar. Pa pritmas, perspektiva e futjes në gara dhe marrja e tyre duket sikur do t'i lërë më pas me frikën. Jini të gatshëm për të testuar aftësitë e tyre kundër atyre të cilët mund të kenë rival dhe mbreslënës. Marrja e një studimi për kënaqësi këshillohet dhe duhet që ta bëni. Ju duhet të gëzoni ikën nga presionet e shtëpisë nëse vizitoni një mik të afërt. Peshorja, familja juaj do t'jetë mbështetje një regjimi shëndetësor. Miratimi një ritmi më me ngandalësim përgjatë gjithë jetës do t'jetë dhe vitaliteti juaj. Merrni më shumë kohë për pushime, relaksim dhe nëse kjo do të thotë që të zvogëlloni përfshirjen tuaj të punës, le ta bëni këtë gjë. Derdhja e të gjithë energjisë tuaj në zgjidhjen e një personi me burimin e mirimit do t'jetë më keq. Akrepi, do të merrni një konstruktivitet për një projekt krijues, ndërkaq ju jeni të gatshëm për të filluar nga e para në lidhje me këtë gjë. Standardet e sakta do të rrisin reputacionin tuaj dhe së shpejti do të merrni disa komisione fitimprurëse nga anëtarët e shjuar të komunitetit. Kur mos e nënvlerësoni rëndësinë e një referimi nga një klient i dalluar. Nëse keni nevojë për dashuri, do të keni mendimin e tyre midis dy admiruesve. Zgjidhni të bëni dhe të ndiheni sikur njëri tjetri do të jetë në jetën e mëparshme. Kjo lidhje shpirtërore do të zbulojë disa talente të fshehura. Shigjetari,
Një përdorim inteligjenti të dhënave tuaja hap rrugën në sigurinë tuaj të ardhur. Merrni zakonin e vendosjes së 1%, të cilën mund të jetë avantazh i të ardhurave tuaja në pension apo dhe në llogari kursimi. Kursimet tuaja do t'ju lejojnë që të udhëtoni gjerësisht. Ndërkaq, tërheqja në një vend privat ka për t'ju pasuruar. Në vend që të vraponi nga puna në punë, duhet të rregulloni orarin tuaj. Kaloni një ditë pa ngut, duke fjetur dhe duke dëgjuar muzikë ose të duke bërë art. Bricjapi. Personaliteti juaj kërkon respekt. Kur bëni sugjerime, njerëzit i pranojnë. Kjo për shkak se ju jeni në rekord mbështetës të suksesit. Përdorini influencën tuaj për të gjetur një pozicion në një kompani apo dhe biznes bamirësie. Bashkimi në një klub apo dhe në një grup profesional do të jetë më i favorshëm. Ujori. Puna në izolim do të rrisë produktivitetin tuaj. Nga krau tjetër do të jetë një kompjuter nëse do të forconi dhe më shumë shpëtimin e një mikromenaxheri. Fatmirësisht, nuk keni nevojë për më shumë këngë. Instinktet tuaja për prioritetin e gjuhës së punës ka për të qenë shënjestër. Gjithkush e di se si mund të punoj apo dhe të dorëzoj mallrat në kohën e duhur në një buxhet. Një mundësi fenomenale karriere ja vlen të ndiqet për ju. Peshit. Do t'ju marrim në udhëheqjen e një projekti pune, nëse dikush mendon se do t'jeni shumë i butë për këtë rol, atëherë do të surprizohet. Kur është fjala për kuptim, keni standardet e jetës. Kushdo që nuk i plotëson ato, do të shkarkohet, e ndërkaq shkuarja në një kërkim egzotik do t'jetë tepër zbavitës. Nëse jeni vetëm, mund të gjeni dashurinë në këtë drejtim.